Teksa vërtitej në obor me aktorin Romeo Veshaj, bardhi dhe kam betur i surprizuar nga një dron që u shfaq në ambientet e shtëpisë për të. Kujtojmë se partnerja e ti, modelja Sara Gjordeni, është larguar nga formati në spektaklin e të martës të kaluar dhe bardhi pretendon se kuj dron është nisur prej saj. Ende nuk ka një reagim prej Sarës që të pohoj diçka lidhur me dronin, por ajo ka ripostuar shumë video të bardhi gjatë momentit që ka qenë duke parë surprizën i emocionuar dhe me sa kuptohet ajo është autorja e dronit. Po ju, a ju pëlqeu surpriza që pretendohet se ka bërë Sara për Bardhin?